Përshëndetje nxënës, vazhdojmë pra me xhirimin e orëve nga matematika për vitin e 4 në gjimnaz. Për këtë orë pra do të vazhdojmë me pjesën e dytë të njësisë mësimore, dy limite të rëndësishme, pra limit kur x tenton në 0 sin x thyë për x e barabart me 1 dhe limit kur x tenton në infinit 1 plus 1 thyë për x në x i barabart me e. Me që pra limitin kur x tenton në 0 sin x thyë për x e barabart me 1 e kemi punuar pra me detajesh në orën e kaluar, tani do të ndalemi pak më tepër pra te ky rasti i dytë, pra limit kur x tenton në infinit 1 plus 1 thyë për x në x e barabart me i. E dim pra që limiti kur x tenton në infinit 1 plus 1 thyë për x në x është i barabart me e, pra të rrimin e kësaj kemi bërë edhe kur kemi punuar pra për limitin e vargu dhe numrin e, atje pra ku numri e pra është numri i Eulerit apo konstantja e Neperit, që pra fërësisht është i barabart me 2 presje 72. Pra do të shikojmë se si mund të zbatojmë pra limitin e numrit e pra në disa raste këtu të veçantë njërë për njërë. Shembulli i parë, të tregohet se limit kur x i tenton në 0 i 1 plus x në 1 thyë për x është i barabart me e. Zgjidhje. Limit kur x i tenton në 0 i 1 plus x në 1 thyë për x është i barabart, tu tani pra me që kemi x i tenton në 0, pra ndërsa ka nalt në formulë pra të numrit e, kemi x i pra tenton në infinit. Këtu marrim tani zaventimin, pra me që në vend të x-it kemi 1 thyë për x, në vend të 1 thyë për x-it kemi x, pra e marrim x e barabart me një ndryshore tjetër, pra 1 thyë për n, prej nga del, pra që n ishte barabart me 1 thyë për x. Kur x-i tenton në 0, pra n ishte barabart 1 thyë për 0, infinit, pra n i tenton në infinit. Kjo e barabart me limit, kalojmë pra në ndryshore në re, limit kur n i tenton në infinit, i 1 plus në vend të x-it pra kemi 1 thyë për n, në vend 1 thyë për x-it kemi n. Dhe kjo pra është faktikisht limiti i numrit e. Vazhdojmë me shembullin e dytë. Të tregohet se limit kur x i tenton në 0, logaritë me baza i 1 plus x thyë për x e barabart me 1 thyë për l në i as, ose logaritmi natural i as, ku aja ma madhe se 0 dhe aja ndryshme për njëshin. Zgjidhje. Limit kur x i tenton në 0, i logaritë me bazë a i 1 plus x thyë për x, kjo e barabart me limit kur x i tenton në 0, pra këtë mund të shënojmë si 1 thyë për x, herë logaritë me bazë a i 1 plus i x-it, kjo e barabart me limit kur x i tenton në 0, logaritë me bazë a i 1 plus x, pra 1 thyë për x-in bazë të vektive të logaritmeve kalon këto nalt në eksponent, pra 1 plus x në 1 thyë për x. Kjo e barabart me që pra logaritmi është funksion i vazhdueshëm, pra atje limiti pra është i mbrenda logaritmit, pra dhe fitojmë logaritmin e baza i limit kur x i tenton në 0 i 1 plus x në 1 thyë për x. Kjo e barabart logaritmin e baza në bazë të shembullit të parë, pra 1 plus x në 1 thyë për x është i barabart me e, pra fitojmë logaritmin e bazë a i e, së kuptuat kur pra limit pra kur x i tenton në 0, pra patim këtu, pra logaritmin e bazë a i s në bazë të vetive të logaritmeve, pra logaritmin e bazë a i b është 1 thyë për logaritmin e bazë b i a, pra i ndrojmë vendet. Këtu fitojmë pra 1 thyë për logaritmin e bazë e-a edhe a i ndrojmë vendet e i a, ndërsa logaritmin e bazë e pra e shënojmë si l në ose logaritëm natural i a. Pra një rast të veçantë kemi këtu, nëse pra a-ja është e barabart me e, pra si baza e logaritmit, pra në vend të as merret e, atëherë pra fitojmë limit kur x i tenton në 0, i l në i 1 plus x thyë për x është i barabart me 1, pra në bazë të rezultatit që kemi fituar, 1 thyë për l në i s, e l në i s, pra është i barabart me 1, se është logaritmi me bazë e për i s, pra rezultati i kërkuar. Vazhdojmë me shembullin 3, të tregohet se limit kur x i tenton në 0, a në x minus 1 thyë për x është i barabart me l në i as, edhe kjo pra aja ma e madhe se 0 dhe e ndryshme për njëshit. Zgjidhje, limit kur x i tenton në 0, a në x minus 1 thyë për x është e barabart me, pra edhe këtë shkojmë me zaventim, zaventojmë a në x minus 1 e barabart me të, për nga kemi që a në x është i barabart me 1 plus 2 njëshit, kur dhe nën tjetër, për nga pra pasi që të logaritmojmë këto, pra fitojmë që x e barabart logaritë me bazë a i 1 plus 2 hit. Kur x i tenton pra në 0, t-ja është e barabart me, pra që ko kemi t a në 0 minus 1, e barabart 1 minus 1, barabart me 0, pra edhe t-ja tenton në 0. Kjo e barabart me limit, pra kalem tani në ndryshore të re, limit kur t-ja tenton në 0, në vend të a në x minus 1 kemi t, thyje për logaritë me bazë a i 1 plus t, pra në vend të x-it kemi pra logaritmit. Kjo e barabart me pasi që të pjasojmë pra
numërosin dhe emërosin me t, fitojmë pra limit kur t-ja tenton në 0, i 1 thyje për logaritëm e baza a, i 1 plus t thyje për t, kjo e barabart me limit kur t-ja tenton në 0, 1 thyje për logaritëm e baza a, i 1 plus t në 1 thyje për t, pra kalon pra në bazë të vetive të logaritëmeve, kalon pra kjo në eksponento, barabart me 1 thyje për, pra zve primit pra me limit kur t-ja tenton në 0, kjo shprehja këtu në emërues, pra është e barabart me logaritëm e baza a i s, kjo e barabart me 1 thyje për një thyje për l në jas, pra e barabart me l në jas, e punojmë kësi thyje së dy fish, pra duke shumëzuar të jashtme, me të jashtme dhe të brendshme të brendshme. Rasti veçan këtu nëse a-ja është e barabart me e, pra në vend të a në x minus 1, pra fitojmë e në x minus 1 thyje për x, pra limit kur x-i tenton 0, e në x minus 1 thyje për x është i barabart me 1, pra është i barabart me l në jas, kështë e qenë mirë, po l në jas është i barabart me 1. Vazhdojmë me shembullin e 4, të zgjidhet limiti, limit kur x tenton në 0, 1 plus 4x në 1 thyje për x. Zgjidhje, limit kur x tenton në 0, i 1 plus 4x në 1 thyje për x. Pra, kjo e barabart me limit kur x tenton në 0, 1 plus 4x të marim në altë, pra në eksponent marim vlerën reciproke në 1 thyje për 4x, pra në bazë të shembullit e parë, ja përshtasim që tu në klapat mesme të përfitojnë numrin e, e numri e pra fitohet në atë formë kur shprehja pra 1 plus 4x, pra ishte 1 të 4x, edhe këtu merët vlera reciproke 1 thyje për 4x. Me që këtu kemi pra eksponentin 1 thyje për x, pra ngrisim komplet pra këtë shprehje në të 4, të, pra mund të shtohet 4 shme 4 dhe me të njajta shprehje, pra pasi që të veprojmë pra me limit, shprehje në klapat e mesme pra ishte e dhe rezultatin betet e në të 4. Shembulli 5, të zgjidhet limiti, limit kur x tenton në infinit 1 plus x katror, thyje për tek 3 plus x katror, krejt kjo në 4x katror. Po e bajmë një përsëritje pra me që këto, pra i kemi zgjidhur këto lloj detyrave edhe kur kemi punuar limitin në numeritet e vargjet. Pra zgjidhje limit kur x tenton në infinit 1 plus x në katror, thyje për 3 plus x katror në 4x katror, kjo e barabart, pra kemi thënë edhe atje, pra limit kur x tenton në infinit shtojmë 1 dhe zbresim një tjetër shprehje 1 plus 1 plus x katror thyje për 3 plus x katror minus 1 në 4x katror, kjo e barabart me limit kur x tenton në infinit 1 plus, për këtë shprehjen këtu pra gjejmë pra emërusin e përbashkët apo shumë fishin për 3 plus x katror edhe 1, pra është 3 plus x katror dhe shumëm 1 plus x katror, pra me që 3 plus x katror në 3 plus x katror shkon 1, minus, minus pra 1 shumë në 3 plus x katror shkon 3 plus x katror, pra minus 3 plus x katror, misë për me që kemi këtë minusin për pare, këtë ndronë shenja, pra bahet minus 3 minus x katror në krej, kjo në 4x katror, kjo e barabart me limit kur x i tenton në infinit 1 plus x katror minus x katror, pra anullohen edhe me 1 minus 3 minus 2 thyje për 3 plus x katror. Në një këtu po jemi munduar të fitojmë për numrin e, e ngrisim në të njajtin eksponent duke marrë pra vlerën reciprokët e minus 2 thyje për 3 plus x katror, pra kemi shumë 3 plus x katror thyje për minus 2, edhe njëherë pra vlerën reciprokët e kësaj, shprejes pra shumë e minus 2 thyje për 3 plus x katror, pra shini këtu pra e njajta shprejhje, vlerën reciproke pasaj këthena në shprejhen fillestare, herë se sa ishte eksponenti pra këto që kemi pas 4x në 4 orë. Shprehja në mrenda klapave të mesme pra na paraqet pra kur vepron limiti me x i tenton në infinit na paraqet pra numrin e dhe me që e në x pra është funksion i vazhdueshëm kalon limiti pra në eksponent dhe e në limit kur x i tenton në infinit minus 8x katror thyje për 3 plus x katror. Pra kjo është limit mjaft i thjesht pra të rezultatin pas pjesëtimit me x katror pra fitojmë që kjo është e barabart e në të minus 8 tetën, kjo e barabart, pra mund që notë asë një thyja për e në të tetën. Shembulli i 6, të zgjidhet limiti, limit kur x i tenton në 0, i l në 1 plus x, thyja për sinus 3x. Zgjidhje, limit kur x i tenton në 0, l në 1 plus x, thyja për sinus 3x, është e barabart, me pra këtu pjestojmë edhe numrusin edhe emruesin me x, dhe fitojmë pra l në 1 plus x thyje për x thyje për sinus 3x thyje për x, kjo e barabart me limit kur x i tenton në 0, pra në bazë të vetive të logaritme, pra 1 plus x i në kalojnë të në eksponent, dhe fitojmë l në 1 plus x në 1 thyje për x, këto pra shumë zojmë numërusin dhe emruesin e me 3, pra 3 sinus 3x thyje për 3x, pasi që të veproj me limit, pra limiti l në i këtë, kjo pra është i barabart me l në i s që është i barabart me 1, ndërsa këto pra sinus 3x thyje për x është i barabart me 1, mas veprimit me limit dhe në mbetet pra këtë treshi që kemi këto pra 1 thyja për 3. Dhe një shembull pra të zgjidhet limiti, pak me i veçan, pra limit kur x i tenton në 0, i a në x plus b në x thyja për 2, krejt kjo në 1 thyja për x, a ja dhe bja matë mlaja se 0 dhe të ndryshme për 1
ishit. Zgjidhja, limit kur x-i tenton në 0, a në x plus b në x thyë për 2 krejt, një thyë për x, është e barabart me limit kur x-i tenton në 0, pra I 1 plus a në x plus b në x thyë për 2, minus 1, pra shtojmë një dhe zbresin, një thyë për x, barabart limit kur x-i tenton në 0, I 1 plus, pra këtu e mrusin e përbashkët kena 2, dhe fitojmë a në x plus b në x minus 1, shkën në 2, shkën 2, minus 2 krejt, kjo në një thyë për x, kjo e barabart me limit kur x-i tenton në 0, I 1 plus a në x plus b në x minus 2 thyë për 2, pra mundohemi këtu të fitojmë të numrin e, pra ngrisim në eksponen vlerën reciproke, praktikë qaj shprejhjes të 2 thyë për a në x plus b në x minus 2, dhe shumëzojmë po ashtu me vlerën reciproke të po ashtu pra kësaj shprejhjes që kemi këtu në eksponen a në x plus b në x minus 2 thyë për 2 herë, se sa kemi pra këtu eksponenti që kemi pas fillim 1 thyë për x. Pas veprimit me limit, shprehja në klapa të mesme, pra na jep numrin e, dhe kjo është e barabart me e në limit kur x-i tenton në 0, a në x plus b në x minus 2, thyja për 2 her x pra 2x, e barabart me e një e dyta, pra mund dal para limitit, e në një e dyta limit kur x-i tenton në 0, a në x plus b në x minus 2, thyja për x. Kjo e barabart me e në një e dyta limit kur x-i tenton në 0, pra këtë minus 2 shi mund të ndajme pësi minus 1 edhe minus 1, pra a në x minus 1, plus b në x minus 1 thyja për x. E kujtojmë pra shemullin që punu ma atje a në x minus 1 thyja për x, pra e gjetëm atë limit, pra shikojmë që ta shfrytëzojmë atë shemull pra dhe këto, dhe kjo e barabart me e në 1 e 2 të limit kur x-i tenton në 0, a në x minus 1 thyja për x, plus pra indajmë vëqe vesh, plus b në x minus 1 thyja për x. Kjo e barabart e në 1 e 2 të Pra veprojmë me limit mrena klapa, limit kur x-i tenton në 0, a në x minus 1 thyja për x, plus limit kur x-i tenton në 0, b në x minus 1 thyja për x. Kjo e barabart me e në 1 e 2, limiti pra I a në x minus 1 thyja për x, kur x-i tenton në 0, ishë lë në I as, veç e zhidhen këtë me heret, për në form të njajshme, pra dhe limit kur x-i tenton në 0, I b në x minus 1 thyja për x, ishë lë në I b, I b. Kjo e barabart me e në 1 e 2, lë në I, në bas të vetive të logaritmeve, pra regua të logaritmimit, pra logaritmi I as plus logaritmi I bes, pra kthehen në logaritëm të a her b, pra e në 1 e 2 logaritmi natural I a her b, kjo e barabart me 1 e 2 tani kalon në eksponent, pra e në logaritmi natural I a b në 1 e 2, kjo e barabart me e në lë në a b në 1 e 2, mund të shonim se rranja katrore e a bes, e a dhe logaritmi pra me bazë e, pra le themi këtu anulojmë njëra tjetër në bazë të përkuvizimit të logaritmeve pra dhe fitojmë rezultatin pra e barabart rezultatin betë shpreje që është mërëna logaritmi që është rranja katrore e abis. Për detyr shtëpije, nga përmledhja faqe 26, 27, 28, detyrat 5, 7, 10, 15 dhe 17. Me kaqë po përfundojmë këtë njësime shimore, ju falenderoj për vëmendjen.